Në ndryshimet për ngacmim seksual ndaj 27 studenteve, Universiteti i Prishtinës ka pizulluar profesorin Gjevat Krasniqi. Këtë vendim për profesorin e Fakultetit të Edukimit e ka marrë rektorati pas rekomandimit të Këshillit të Etikës. Mbi bazën e Këshillit të Etikës dhe rekomandimit drejtuar rektoratit, rektori UPS mori vendim për pezullim nga puna të profesorit GPK me efekt më njëhershëm, sipas kornizës normative përkatëse, derisa të përfundojnë veprimet hetuese nga ana prokurorisë së shtetit. Për këtë vendim të UPS ka reaguar dhe avokati Arina Kika, sipas së cilës ky institucion po tregohet i paguzimshëm të luftojë ngacmimet seksuale. Mirë që e suspenduan, por arsyetimi i lodhët që na kanë dhënë është në kundërshtim me vetë rregullore në UPS për mbrojtje nga ngacmimi seksual. Sipas së cilës UP duhet me marrë vendim pavarësisht se çfarë do procedurë tjetër po zhvillohet në të njëjtin rast. Universiteti i Prishtinës po kallëzohet i paguximshëm të kundërvihet ngacmimeve seksuale. Ndoshta duhet të mësojnë më mirë prej lëvizjes feministe studentore se si duhet me qenë të guximshëm. Ndërkaq të hënën lëvizja feministe studentore ka vendosur në derën e zyrës së profesorit Gjevat Krasniqi, disa shiret dhe letra me mbishkrimet, sken krimi, mos kalo, Gjevat Krasniqi nuk ke vend në UP. Studentët e UPS dhe lëvizja feministe studentore disa herë kanë protestuar për shkarkimin e profesorit.